Shqipëria aplikojnë Brazil gati 5 banor. Ndërkohë që nga Siria aplikojnë 3.1. Nga Gjorgjia 3.9. Situata është edhe më rëndë kur e krahasojmë me disa nga vendet e tjera të rajonit tonë. Me Kosovën, ku aplikimet janë 0.6 për 1000 banor. Pra gati 8 herë më pak. Apo me Bosnjë, Hercegovinën, ku aplikimet janë 0.25, pra gati 20 e ca herë më pak se sa Shqipëria. Janë 137 udhëtimet me charterin super luksoz. Jashtë çdo transparence, të cilat i kanë marrë mendjen Edi Ramës, dhe i duke sikur e gjithë Shqipëria jeton gjithashtu në luksin e ti. Kohën par dhe mënyrë sistematike, edhe në cilësinë e presidentit të Republikës, kam kërkuar marrjen e masave të menjëhershme për të forcuar sigurinë kibernetike. Por në vend të kësaj, janë shpenzuar fiktivisht qindra milion euro për akshin, të cilat vetëm janë vjedhur. Dhe siguria e të dhënave shtetërore, sikur se e shikoni, është zero. Nëse qindra milion euro të shpenzuar, do të ishin investuar me cilësi dhe nuk do të ishin vjedhur, do të ishim sot një nga vendet më të sigurta në Europë.